Remo, unë jam. Zonim ka ndruh që të gjithë. A ishtë të vdikë. Këfën që ujë që të kanë orë të rrë shotit. Ashtë të ndodhë të qëmë. Në të i pru trupat për i të kalonës. Të shmë këthit. You see, according to the census, this woman is missing from your list, yet she was a member of your family. How old was she? Well, that's the thing. She might be alive. Në moment I më rëfy, me kalëcëm që shkri I kujtuaj. Mos me nëni që nuk ju pash, kur hini ljubo mirë I notë. Apo do këtë vetja ma mirë vëzpëse e qika e të ashtu që a I tu një të hero? Dhe borgje vës mund është një një kërëm. Borgje këtë. Borgje në që e kemë qësaj toke.